Rikthehemi live në program 7:36 minuta shënon ora e saktë tani. Një prej fenomeneve më shqetësuese në gjithë të situatë sigurisht janë rastet e pacientëve të shtruar në spitalet Covid që kanë kryer ose kanë tentuar vetvrasjen. Rasti më i fundit ju e dini është ai i djeshmi kthyer në spitalin e QSUT-s ku një pacient i shtruar, një 69 vjeçar u hodh nga kati i tretë. Po ashtu edhe më herët ka patur raste të tjera vetvrasjesh tek Shefqet Ndroqi. Edhe për fat të keq, ka pasur humbje jete pikërisht nga këto tentativa. Mjekë të ndryshëm që merren me shëndetin mendor dhe që punojnë në spitalet e Covidit në gjithë botën kanë ngritur shqesimin e tyre edhe tezën se në fakt ilaçet me të cilat trajtojnë këta pacient mund të shkaktojnë alucinacione në disa raste, por mbi gjitha edhe mund të nxisin prirjet e vetvrasjes. Gjendja e rëndë që kalojnë këta pacientë sigurisht i bën që ta përjetojnë dyfish më keq koronavirusin. Ne tani në këtë fillim programi do të lidhemi me Arlinda Cergën, e cila prej 27 vjetësh jeton në Angli, ku angazhohet atje si psikologe edhe si vëzhguese dhe drejtuese e studimeve shkencore për shëndetin mendor. Arlinda, mirëmëngjes. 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 Mirëmëngjes nga izolimi në Londër. Letë shpresojmë që do të marrë sa më shpejt Arlind dhe gjithë situata do të marrë për mbar. Tani më që duket se të gjithë botën e ka lodhur në një farë mënyrë ky virus. Por javën e shkuar në fakt jo vetëm, edhe herë të tjera ne kemi patur në studio Valbona Treskën të urdhrit të psikologëve për një nga rastet e fundit që kishin ndodhur në ato momente të vetvrasjes në mjediset e spitaleve. E teksa bisedoni me të për shkaqet, ajo gjithashtu na tha se kishte patur kontakt dhe informacion edhe me psikolog të tjerë të urdhrave në përbot me kolegë të saj dhe asnjë prej tyre nuk deklaronte se kishte ndodhur i njëjti fenomen në shtete të tjera në spitale kryesisht. Ndërkohë që dje ne patëm një tjetër rast fatkeq dhe nuk e di pse ndodh kjo në vendin ton. Cilat mund të jenë shkaqet? Në fakt nuk ndodh vetëm në vendin ton. Merë më tepër vëmendje mediatike në vendin ton, por ndodhë dhe është fatkeqësisht është duke ndodhur, është një fenomen global. Fenomen global me disa element shqiptar, duhet të them, dhe do të shpjegoj më tepër përse. Rritja e vetvrasjeve është ajo që ne kemi folur që në mars dhe në prill dhe kemi thënë që fatkeqësisht vetvrasjet bëjnë pjesë shpesh janë shkak, them shpesh sepse jo gjithmonë, janë shkak i problemeve të shëndetit mendor. Dhe rritja e stresit psikologjik gjatë kësaj periudhe, sidomos në pacientët e shtruar është tepër e rritur. Ka disa faktorë që ndikojnë në rritjen e suicidit dhe vetvrasjeve dhe siç thash, fatkeqësisht nuk ndodhin vetëm në Shqipëri, por po ndodhin janë globale. Por përveç gjendjes së rënduar psikologjike, ka edhe arsye, mjaft arsye të tjera që janë për shkak të Covidit, për shkak të sëmundjes Covidit, disa nga teoritë e shpjegimit të këtyre tentativave dhe reakteve të kryera është për shkak të mungesës oksigjenit në tru, që shkaktohen dëmtime në zonat caktuara, dhe krijohet inflamim në tru, i cili shkakton pastaj ato që quhen incidentet e konfuzionit, të halucinacioneve, të psikozave, dhe këto janë parë në deri në 70% të rasteve, sidomos në reanimacion. Dhe kjo është globale. Do me thënë ka ndodhur dhe në Angli, po thua? Po, ndodhin, por nuk pasqyrohen në shtypin dhe median. Dhe këtu dua, do me thënë, të ndalem. Pra, para se të kaloj të shtypi dhe media, është problemi i, një nga problemet e shtuara për në personat me COVID, është mungesa e oksigenit. Tjetra është disa mjekime, si për shembull steroidet, që shkaktojnë problemet tila, dhe pagjumësia, është pagjumësia shkaktuar për shkak të simptomave, për shkak të dhimbjeve, të gjitha këto janë shkak dhe rrisin shumë rrezikun e vetvrasjes, suicidit.
Dhe ndarja pastaj nga i rrjeti mbështetës, që ne i quajmë janë faktor mbrojtjes, siç janë familja, miqtë e afërtit, të afërmit që ndodh sidomos për personat që shkojnë në spital. Pra ka disa faktorë që janë perceptues ose të rrezikut dhe faktorët mbrojtës, dhe nëse do i mendoni në një peshore, gjëja më e mirë ideale do të ishte që peshorja të ishte në anën e faktorëve mbrojtës dhe të mos kishte asnjë faktor rreziku. Por, kur këta faktor riziku shtohen, dhe kur faktorët mbrojtës si familia, gjendja emocionale, gjendja shëndetësore, fizike, dhimbjet fizike janë, edhe për te COVID-it janë të vërtetuara që lidhen shumë me suicidin dhe vetvrasjen, personat që huan nga dhimbjet kronike, kryejnë suicid dhe vetvrasje, ose të ndojnë të kryejnë këto, pra kjo peshore pastaj ndërkohë shkon nga këto faktorët e rizikut, atëherë, kemi, do me thënë, kryerjen, tentimin, i mendimin e për të kryer akteve të vrasje. Me gjitha të, ajo që thashun elementet shqiptar, ajo që shohë, që shihet shumë, është Shqipëria dhe India, nuk e di pse, për fat të keq, japin një vëmendje tepër të fortë mediatike, duke krijuar në një mënyrë të pavetdijshme, një cikël imitimesh të vetvrasjeve. Dhe është pjesë e udhëzimeve dhe politikave editoriale, sidomos në vendet perëndimore, kur vetvrasjeve nuk i jepet vëmendje mediatike për shkak se këto krijojnë atë që quhet efekti Werther nga libri Goethes, dhe krijojnë imitim të personave që janë vulnerabël dhe ndihen në të njëjtën dhe identifikohen me personin që ka kryer vetvrasjen. Jepet sa më pak informacion, nuk jepet në titull kryesor dhe nuk jepen detaje ku ndodhi, si ndodhi. Dhe nëse ju vini re, ka ndodhur që të gjitha personat që vuan nga COVID, të gjithë meshkuj, që janë kanë një identikit të caktuar në spital dhe që të gjithë kanë kërcyer, domethënë ka pasur hedhje nga dritarja. Arlinda, nuk ka pasur... për ta kuptuar pak. Në momentin që po themi dëshira, mendimet për të kryer vetvrasje, e shoqërojnë të gjithë këtë patologjinë edhe listën e shqetësimeve të cilat kanë personat, mbi gjitha personat e shtruar në spital, edhe ata që kanë simptoma disi më të rënda. Atëherë pse nuk do duhet ishte një vëmendje shtuar, pra që sa flasim për një lidhje mes ilaçeve edhe gjendjes psikologjike të këtyre pacientëve, sepse nëse janë trajtuar në media dhe janë pasqyruar, përveç se janë ngjarje të rënda, po janë edhe raste, është menduar fillimisht se, dhe atë përpiqemi të kuptojmë, raste të shkëputura, apo të pa, jo të lidhura drejt për drejt me çdo simptom që shkakton COVID-i. Vetëm pse nuk i vendosim një çdo kujt që është rënd në spital, një person që e monitoron 24 orë. Ajo është diçka që patjetër që duhet të ketë një strategji veprimi për këto, dhe këto strategji marrin politikë bërëse, duhet i marrin, shpresoj që i kanë marrë politikë bërëse, sepse është jashtëzakonisht e rëndësishme, ndërkohë, si që thash, është e vërtetuar në media. Shiko, ndodhi vrasja, o vetvrasja e Robin Williams. Me njëherë në bashaj u rrit në mënyrë disproporcionale, jashtëzakonisht të madhe, vetvrasjet në të njëjtën mënyrë të personave që vuanin nga depresioni. E njëjta gjë ka ndodhur me Marilyn Monroe, e njëjta gjë ka ndodhur në Gjermani me portierin e futbollit gjerman. Domethënë këto janë, kjo që po them, nuk është diçka që pse mos ta bëjmë. Ta bëjmë me kujdes dhe ta bëjmë brenda udhëzimeve të caktuara. Sigurisht që publiku duhet të informohet. Por ka disa udhëzime në mënyrën se si bëhet. Më kupton, nuk është mos ta bëjmë dhe mos njoftojmë dhe mos të sensibilizojmë, është shumë e rëndësishme. Por të flasim për vuajtjen që njerëzit lënë pas, të flasim për jo të spekulojmë për arsyet që mund t'i kenë shuar në këtë veprim. Mos t'japi mënyrën e kryerjes së aktit, do me thënë qëfar është përdorur, sepse si shtash, përdoret e njëta mënyrë. E qartë. Pra, në qofë se dikush përdor një mënyrë, dhe ka ndodhur më parë në Shqipëri, kur dikush i ka vënë zjarin vetes me benzin, ka ndodhur përsëri e njëta gjë, është imitim i gestit. Pra, të jepen sa më pak njoftime ose... Detaje. Detaje, cikër i detaje. Arlinda, sa e vërtet është që rëmdesiviri që në fakt jepet
tek pacientët ka efekt anësore, ndikon negativisht tek ata që e përdorin? Po në fakt unë nuk kam lexuar asgjë për remdesivirin, por steroidet në fakt janë ato që janë vërtetuar që shkaktojnë probleme të psikozave dhe klorokina. Këto janë ato që kanë shkaktuar në doza të forta, sepse dhe mjekët e dinë, domethënë çfarë janë ato dozat, por në doza të forta këto shkaktojnë ose kanë shkaktuar psikoza, halucinacione. Mm-hmm. Po pra, domethënë fjalët se ka medikamente të cilat krijojnë halucinacione dhe këto psikozat e rënda, sidomos tek ta pacientë që mund ta përjetojnë disi më ndryshe dhe kanë qenë rastet e përfolura edhe mediatikisht që janë hedhur ose janë lënduar pikërisht në këto momente, janë për shkak të medikamenteve, ata shohin. Po, mund të jetë një nga arsyet. Arsyeja tjetër është persona të tjerë këtu në Britaninë e Madhe që kanë qenë me gjendje të lehtë, nuk kanë marrë ilaçe të rënda, përsëri kanë pasur rritje. Ka qenë një rritje shumë e madhe e tentativave të vetvrasjeve dhe në ata që nuk marrin mjekime të forta. Pra është përtej thjesht mjekimeve. Ajo është një faktor i shtuar që e përmendëm tani, por është përtej tyre. Për shkak siç thash të problemeve të ndikon në sistemin qendror nervor, si sëmundje ndikon në sistemin nervor qendror, si çrregullimi i mirëfillt. Po, duke shkaktuar çrregullime. Është interesant, bën të mendosh fakti që mjekët kanë deklaruar se gjithë personat paktën në Shqipëri që kanë tentuar vetvrasjen, nuk kanë shfaqur më parë asnjë lloj shenje, asnjë lloj indicie të ndonjë çrregullimi mendor të mundshëm. Dhe kjo është fatkeqësia për mua në Shqipëri është që mjekët kanë trajnimin më të ulët për sa i përket shëndetit mendor në krahasim me rajonin, në krahasim me Europën perëndimore. Pra nuk janë të përgatitur për të diagnostikuar problemet e shëndetit mendor. Dhe ky është një problem jashtëzakonisht i madh. Pra për të njohur simptomat edhe për t'i vënë lekto. Sidomos stafi që punojnë atje për mua janë heronj, janë të mbi ngarkuar me punë dhe nuk janë të trajnuar për të njohur këto probleme. Pra ti në qofë se nuk e kërkon problemin, nuk e për t'a gjetur. Po anë do kishte qenë një farë zgjidhje nëse do kishte një bashkëpunim me institucionet për të patur më shumë psikolog prezent në këto spitale, ashtu siç edhe vet urdhri i psikologëve ka kërkuar në një farë mënyrë dhe ka dhënë gatishmërinë, por në asnjë moment nuk janë kontaktuar. Të paktën sipas deklaratave të tyre. Absolutisht, është pa menduar për mua, është nuk arri, domethënë ta kuptoj dhe këtu është tragjedia më e madhe, sepse ti ke një ushtri të tërë psikologësh që i ke shkolluar me vite të tëra, cilët janë pa punë shumica e tyre. Dhe kjo është momenti kur ata me një trajnim shumë të vogël, po ju them që pyetjet ose depistimi i depresionit bëhet qoftë edhe me dy pyetje ose maksimumi 9 pyetje. Domethënë me një trajnim të shkurtër, OBSH-ja i ka gati, janë paketa që janë të gatshme, janë paketa për njohjen e shëndetit mendor ose quhet first aid, psychological first aid, pra ndihma e parë psikologjike. E shpejt, dhe janë të gatshme, janë paketa të gatshme të cilat mund të përdoren dhe këtu ne trajnojmë mjekët. Të gjithë mjekët këtu janë të trajnuar për të njohur problemet psikologjike dhe kanë një procedurë se çfarë duhet bëjnë kur ndodhin probleme të tilla, pra ku duhet i referojnë ose si duhet sillen me këta persona. Kjo nuk kërkon shumë investim, shumë mund. Madje besoj edhe në mënyrë vullnetare psikologët, qoftë edhe psikiatrit që janë në rezidencë, që janë duke mbaruar specializimin për psikiatri, janë përfshirë edhe në Angli dhe në Amerikë dhe në vende tjera, pra pa harxhuar mjaft, vetëm duke dhënë pak vëmendje shëndetit mendor, sepse është për mua është një tragjedi që nuk është duke u marrë seriozisht nga jemi fokusuar aq shumë gjatë gjithë kësaj periudhe tek efektet fizike, çfarë ndodh me organizmin, sepse situata ka qenë emergjente.
por rrugës kemi kuptuar që edhe shëndeti mendor, sikurse është në çdo ditë të vitit, edhe në pandemi luan rol shumë të madh, ja ku jemi për fatkeq duke diskutuar edhe për jetë humbra për shkak të vetvrasjeve dhe po flasim për njerëz të cilët nëse do të mund të ishte ofruar ndihmë e duhur, nëse do të mund ta dinim sigurisht që nuk do kishim lëvizur diçka, do kishim bërë diçka që këta personat mos ta kishin kryer dhe sot mund të ishin të shëruar dhe duke vazhduar jetën e tyre. Të mos harrojmë, po i referohemi tani edhe një studimi që në fakt ka përmbledhur rastet e vetvrasjeve për shkak të COVID-19 edhe me gjitha komentet dhe flitet për vende si Franca, Mbretëria e Bashkuar, Arlinda, Rusia, Afrika, Japonia, Finlanda, India, sikurse the dhe ti, Italia, Ukraina edhe Shqipëria me raste dhe nuk janë vetëm rastet personave që kanë qenë rënd ose me simptoma, po janë raste që për shkak të frikës dhe ankthit se mos janë dot në gjë. Kanë përjetuar. Kanë përjetuar aq keq sa i kanë dhënë fund jetës. Dhe dua të fus vetëm një element nga diskutimet tona të përditshme, flasim me njerëz duke dëgjuar kaq muaj që ty të merret fryma zakonisht kur ke COVID, edhe ata që shfaqin simptoma të lehta, duket sikur psikologjikisht edhe diçka ndodh në trurin e tyre, fillojnë u mungon ajri. Përjetojnë simptomat. Sikur vërtet mos kenë oksigjen, do më thënë, ka që rëndësishme edhe ka që vështirë që nga lufta njëkosisht edhe me shëndetin mendor, me anën psikologjike të gjithë kësaj lufte. Është thjesht zakonisht. Unë kemi folur dhe më parë për ankthin, për gjendja e ankthit është shumë e ngjashme për sa i përket mungesës së frymarrjes. Çfarë ndodh personat që buajnë nga ankthi dhe paniku e din shumë mirë që ata hiperventilojnë, pra marrin frymë në mënyrë aq të shpejtë, sa dhe marrin frymë me gjoks dhe jo me barkë, që është problemi gjatë ankthit, që fusin shumë tepër oksigjen në trup dhe krijojnë një disbalans të dioksidit karbonit dhe të oksigjenit, duke marrë frymë, duke hiperventiluar dhe kërkojnë të marrin frymë ende më shumë, kur nuk munden dhe themi dhe thon mendojnë po ngel pa frymë, ndërkohë nëse ti hiperventilon, s'din nëse ju ka rënë rasti të fryni balona ose të fryni diçka, pra kur nxjerr shumë ajër, atëherë të bie të vjen përtar. Sigur të vjet fikët, humbet ekuilibrin, pra që gjitha këto ndjenja që njerëzit i mendojnë që kanë duke pasur dhe në të vërtet kanë probleme fizike për shkak të problemeve psikologjike. Është një luftë tepër e madhe dhe ne kemi shprehur nga fillimi që kjo ka filluar. Problemi i kësaj është që mund do të trajtohet COVID-i, por piku që do të arrijmë problemet e të shëndetit mendor do të ndodhë mbasi COVID-i të shkojë. Po ndodhë tani dhe duhet të shtrihet më gjatë në kohë. Do të shtrihet më gjatë në kohë dhe do të arrijë, domethënë kulmin ai laku kur flasim për atë lakoren gjatë gjithë kohës të COVID-it, nuk flasim për atë kurbën e famshme. Po, që ne në Shqip kemi fjallë në kur lakore, por ajo do të ndodhë, do me thënë ajo maja e saj do të arri më vonë, dhe do të jetë shumë më vonë, shumë më vështirë për të kuruar gjitha njerës. Dhe Shqipëria nuk është e pregatitur me sistemin, sidomos përsa e përket sistemit të shëndetit, mendor. Në asgjës është e pregatitur Shqipëria, Arlin, këtë e dim gjithë. Faleminderit shumë e dashur, ishte kënaqësi që të kishim sërish në studio, edhe paç një ditë mbar. Kënaqësi dhe për mua, gjithë të mirat, ju dhe të gjusve. Të ftojmë të ulesh tek ajo karikja lëvise pas, si quhet ajo. Edhe laksova ty edhe për ne. Lëkundse, lëkundse. Gjithë të mirat. Faleminderit, Arlinda, qofsh mirë.